Isi është një kërcënim për sigurinë globale, kështu është për presidenti amerikan Barack Obama në samitin për ekstremizmin dhe rrezikun e shtetit islamik të Sirisë dhe Irakut, duke folur në hapjet e këtij takimi, në cilin ishte i pranishëm dhe kryeminist shqiptarët Irama, krijuar shtëpisëbardhi bërithirje shteteve pjesëmarrëse që të rrisin bashkëpunimin me vendet muslimane me qëllim frenimin e radikalizimit të këtyre shoqërive. We have to recognize that ISIL is targeting Muslim communities around the world, especially ISIS po godet edhe muslimanët. Kjo organizatë synon rekrutimin e besimtarëve të lëkundur. Detyra jonë është t'i afrojmë këta persona. Duhet të rrisim bashkëpunimin në shtetet muslimane, të krijojmë një marrëdhënie të dyanshme që të mos lejojmë radikalizimin e këtyre popujve. Kjo është një sfidë e vështirë. Këtu me ne janë lider shtetesh që po përballen me ISIS në frontin e luftës, por kjo nuk është vetëm një sfidë ushtarake. Në linjën e mesme po ndodhin shumë ndryshime politiko-sociale, por unë jam optimist pasi shteti islamik i Sirisë dhe Irakut është i rrethuar nga shtete që kërkojnë shkatërimin e kësaj organizate terroriste. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Obama dhe zëvendësi i tij Biden drejtuan këtë samit kundër terrorizmit të mbajtur në New York. Një ditë më parë, situata në Siri dhe largimi i Bashar al-Assad ishin në qendër të debateve në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara.